Mirë mëngjes, mirë mëngjes dashur televizionistë Kranit. Dëgjues të radios Kran në 92.9 FM, ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka gdhir, domethënë, sikur se pritej me re, parashikohet që dita e sotme të jetë një ditë me shi. Megjithatë, mos u prifni shumë sepse nuk i dihet, zakonisht këto ditë e para kur ndron moti, parashikohet me shi, po edhe nuk bie, edhe bën pak izbie, por ajo që bie dhe është e sigurt, është një rënje e temperaturave prej 4 apo 5 gradësh krahasuar me dielën, sidomos me pardje. Kështu që kujdes, kujdes në veshje dhe sidomos në zhveshje. Të dashur miq, bëni gati për rrufë. Domethënë bëni çfarë doni, por prapë dyzon rrufa. Kështu që nga eksperjenca, kështu është domethënë. Është një javë me kryesisht bere dhe me rënë temperaturat gjithmonë krahasuar me javën e kaluar goxha të ndjeshme. Të dashur miq, që ne sot jemi marr, data është 16 prill 2024, eksakte ora sa vajti 7, dhe si çdo mëngjes të mos harroni dhe nxitoni dashamirësi orën parë për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003. Por çfarë do të flasim sot? Është një pytje e cila buron nga zemra, domethënë. Pytja është: popullsia në plakje është një barr për shoqërinë apo është një shenjë mençurie e shoqërisë? Është domethënë, mund të duket pak si cinike pytja, po në fakt duhet ka argumente nga dy anët. Është shenjë pra domethënë plakja e shoqërisë, është barr apo është një shenjë mençurie? Pra i vjetër janë më të mençur. Apo është barr pensionet, kush do i mbaj? 069 40 41 003. Mund të ish argumentat lidhur me këtë pyetje. Nxitoni sa më shpejt dashur miq, sepse më vonë çohet një nga gjumi edhe bëhet dyndje e madhe. Kënga e parë për sot. Okej. Mirë shumë. 069 40 41 003. Me telefonatën në mëngjes. Aldo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aldo Lumia. Ha mi numër sot vetë? Mirë, faleminderit, juve mirë. Mirë, bukurie. Ha mi numër. Unë mendoj se është një kështu shenjë mençurie që do të tregoj të rinjve se në përmjet vështirësive mund të kaloj çdo gjë dhe të arrish suksesin. Po dhe jo duke ndetur me telefona e duke... Qa suksesi ka arrit? Pa mirë, janë me pension gjithë, ku qa suksesi? Po mirë, janë me pension, po të ne jemi me pension, po këta të rinjë zdo kemë fare pensionat. Po që asa nuk i dihet? Nuk punoj. Kam nipin, unë ishe një vjeç, nuk e hanë punën. Po për çfarë punë bëhet fjalë? Unë ishe një vjeç, kam pas 4 vjet punë në punë. E qartë, po... Vjetërsi. Po e marrë vesh, po është me shkollë ai? Po, gjimnaz, edhe në izanat. Po prapë, nuk e dashurojnë punën si që kemi dashur ne. E marrë vesh. Nuk e kanë qef. Po nëjse, kjo është tjetër gjë, më thanë. Pyetja është, plakja e shoqërisë, mirë thashë. Kjo është një barë për shoqërin, apo është një shenjë mençurie? Unë mendoj e dyta, shenjë mençurie. Shenjë mençurie. Mendoj ju. Ndoshta. Mirë, më ofron falënderoj shumë për telefonatën. Do të kalojmë një breza. Faleminderit. E qartë, gjithë të mira. Telefonata ju mëngjesi. Mëngjes janë. Kush jeni nga Prishtinë ju? Andemi nga Durrës. Dhe mos i dukesh ti më? Mirë, shumë. Urdhra vllai, urdhra. Nuk të dëgjoj edhe një herë. Është më shumë pensionistë se sa qitë fundore. Së të mora vesh fare që më të edhe, ma thuj dhe prapë. Është barë. Aha, është barë më të e bërë, o? Në që një barë, pensionistë. Aha, të dëgjoj të keqë telefoni, vlajtë, të dëgjoj të keqë. Mirë shumë, për para se shkojmë në vlorë, ne kemi këtë version të kësaj këngë, dëgjojnë një pak. Parapam, mirë, telefonat e një Lovim Gjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Marian nga Mykonos, Greqi. Po, kalimera Marian, si u gdive, mirje? Kalimera. Qa, bërët, pa mirë? Si kaloni. Bukurit. Mirë. Ha, Marian. Alde, përsa i përket temës, unë mendoj se është një qmendurie e vërtet pleqëvija në Shqipëri. Në Shqipëri? Êshtë mosh aty sër vendi. Qa mosh është dhe njerë? Mosh e pleqërisë në Shqipëri është në katastrofë. Ka arritur i ka kalua ato standardet europiane në realitet. Po për çfarë po thua? Po policia në vend Moraldo. Aha. Po plaket për ditë, të rinia po iken. Po kjo është pyetja, domethënë. Si do? Një sekond, po policia në plakje është një barr për shoqërinë apo është
shenjë mençuria. Po normale se është barë. Është barë. Po çfarë arsye? Barë dhe katastrofë, ekstrem. Po pra, po çfarë arsye, kuptova unë. Termat i vuret në rregull. Populli shqiptar si do jetoj me pleqëria apo me rini? Tani me po, rini, po fillohet popullsia. Po pyetja apo po pyetun? Pra, do të thonë pse mendon që është shenjë plakjeje? Edhe jo. Shenjë plakjeje se ikur rinia. U boshati Shqipëria. Kjo është arsyeja. Atëherë është shenjë mençurie. Po nuk është shenjë mençurie, si çdo të jetë shenjë mençurie, por derisa po popullsia po plaket. E kuptova. Pra ti thua barr për shoqërinë. Barr shumë e rëndë. E kuptova. Mirë, vëlla. Faleminderit, faleminderit. Telefonata në mëngjesi. Në mëngjes Aldo, si u gdhiva? Mirë, si jeti? Un jam Lili nga Tirana. Lili, ha më zemër. Mirë jeni? Mirë, më mirë. Ndërsa për temën, unë them që është barë, sepse i kurinia dhe me qa do paguen pensionistë, unë jam vetë pensionista. është barë, pra është barë, shë? Pa, është barë, edhe barë e madhe, bile se ikën të gjithë. Ska ngell njeri në kombë. E kuptoj. Dhe këto s'din ku janë akoma. E kuptoj, pra është barë. Barë, barë. Barë, në regu lidi. Rofsh motor, falenderoj shumë. Të falenderoj dhe unë. Rofsh, të mirat kalofsh. Të mirat, shëndet, shëndet. Ja të kemi në Flor, figurë. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, alo ti. Po çfarë bëhet andje më? Është vretur? Po ja, kthehni. Po vretur, vretur. Po a vretur sot? Duhet që është gati për shi, po që presim parashikimin janë gjithsesi. Është qartë, qartë, qartë. Po është gjymën në fund të patës se na hëngria e vapa ato ditë, imagjino, ka filluar domosdoshmë zyrtarisht në Vlorë ka filluar plazhi. Është qartë më çapo zgjen karar njeriu. E jo, në, atë di, atë kemi nuk. Prandaj po. Ne ndryshojmë do. Po që ne përveç tyre kemi dhe ato halët tona që s'antare, s'antare. Qa kemër burë? Po kemi një zotri që ja ka bërë vetës sa shu, si i thonë, ja ka taksur vetës, le ta themi. Qa e hërë? Pra fjallë, po ka shkuar në një dyqan, do me thënë, dhe ka dashur që ti bënte një surprizë bashkëshortes të ti. O, çdo për surprizë a i ma vrje. Po tani e nuk ishë provuar në njëherë nga to dhe e për ti bërë qefin, e vendosti. Ki shkuar në një nga to dyqane, do me thënë që kanë, do me thënë, të brëndshme për femra. Të përbrëndshme, po. Dhe kishkua, edhe kishkua, kish bler një palë atje dhe i kish lënë në makinë. Dhe kur kish vajt në shtëpi, kish tarua që ti merte, mirë po në momentum të nesme që kish marrë dhe grua në makinë, aty i gjen ajo dhe thot që kutja janë këto, të tjera, me këke qënë ti. E që në gjeti. I dhe i shkreti i qetë ashtu do më thënë, i kishtën që shkua se i bleva për ty, i kishtën, po që i ka marruar. Kujta hethi ja kish shpjeguar. Po, ja kish shpjeguar të gjithë situatën. Mirë, po, ajo tani hajde ta kuptonte, domethënë që ishte vërtet ashtu, ja, jo po ti ke qenë me një tjetër edhe kanë arritur domethënë janë zënë me njëri tjetrin, por thuhet që mund të jenë drejt ndarjes, po që s'besoj për një gest të tip domethënë. Është ajo fjalë urt që kanë në Kenya, që bëjnë der e gjeqë der. Është drejt, është drejt. Po edhe ata i kanë rënë pikës me këtë shpreh, po. E moja. Iku, tjetër shoku. E dolë. Ndërsa dy familje kanë debatuar me sakt edhe janë konfliktuar, le ta themi, jos me njëri tjetrin, po kjo ka ndodhur për shkak të dy fëmijëve të tyre, domethënë dy djemve të tyre. Po ka qenë një shkak për këtë zën ka nisur vetëm për një vajzë, e cila dy djem në fillim janë zënë me njëri tjetrin se njëri jetonte, ndërsa tjetri nuk e linte rehat vajzën e ka smundë her pas here. Po që edhe fajnë të mirë se kishte vajzën. E marrë. Fillonte domethënë që t'ia kthente atë, derisa të dy familjet i kanë janë ulur domethënë për të ulur gjakat si familje, për të pajtuar djemin me pak fjalë. Qartë. Nërsa një qift ka nisur debatet e tyre që shpesoj të jenë të para dhe të fundit për ta, do më thënë, po se ata e kam pak të vështirë për këtë zidhja, do dhe shkak për të është bërë baba i idealit, pavarësi se para disa kohësh, mama e idealit ka ndëruar jetë dhe ka vendosur idealit që të marri baba i në shpi. Mirë, po ma gjino nusja, do më thënë, thot që është kome, mua o atë, nuk i shërbej do të më ati, në çdo gjë që do bëjmë ne duhet të vijë ai me ne. Domethënë janë këto ankesa që bëjnë nuset për prindrit e halle e drejt. Mirë, po djali domethënë për momentin i ka dhënë një zgjidhje, po që shpresojmë domethënë që mos i kenë më këto debatet me njëri tjetrin, të kenë një zgjidhje të kuptueshme si. Iku dhe kjo. Tjetër kemo. Kemi dhe një lajm në fundit, atë një fjalë
Po edhe këy me hale më ardhë, se ka shkuar ka për të bler një makinë, domethënë, me që erë parë, domethënë ka marrë patente, ka shkuar për të bler një makinë, ka shkuar me gjithë qertësi ton, mirë po e vetëm një që ka dhënë jashtë atësaj dëshire, domethënë ka qenë për fatin se bë, i zoti makinës Jebi. Nuk ja bën dot atë kthimin embri, domethënë ka domethënë emrin e tij t'ia kthejnë emër të djalit, pra syes sa po pa iguri është dhe i duhet kohë që të vijë, mirë po kjo ka hapur probleme djalit. E kuptova. Halle këtë një halle duke ngjar. Më bë në internet fundit vëlla. Ore, ato kalamajt që nga mbrapa, pse si janë në shkollë tani? Është po, janë të dera shkollës, pa akoma ka filluar. Ai të shkollës ti, si. E kuptova. Marrje. Mirë, telefonata më mëngjes ti. Mëngjes telefonata. Po pra, telefonata më mëngjes ti. Ka zhurmë aty për të qenë po. Ok, mirë, ecim me këngën. 069-20-21-003, pikërisht në Klan, dhe njëkohësisht në Radio Kombëtare Radio Klan në frekuencën 92.9, sigurisht në FM. Nxitoni pra dashurinë, nxitoni sa më shpejt, sepse dhe problemi është që të çohen gjithë nga gjumi dhe pasaj bëhet dyndje madhe dhe ja llat kapësh linja. Telefonata në mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kushin nga Prishtinë? Jolsa Devolli, përshëndes gjithëve, një ditë të mbarëz. Roshë, më rro. Sa për të imën? Aha. Ka shi unë cen. Jetën e ka kriju Zoti. Edhe pleqërin e ka kriju Zoti. Ska që ti jetë barë për shoqërin. Për familjen po. Turismoret për shumëll edhe do vrasi menjen se janë si punë e fmish. Edhe pleqëria. Atër e shenjë o mënqëri? Po, është e mënqëri. Pra. Të rikë. Sa vjen dhe ky popull po bëhet me një mençur apo jo? Të bëto. Po, tani rinia e ka vetë në dorë se ka, edhe shkollë janë më të ditur tani. Po, pleqëria me aq shkollë sa kishte mirë ishin. Jo, s'e kuptove. Po, do të thonë popullsia në plakje është shenjë mençurie apo është barr për shoqërinë? Unë them nuk është barr për shoqërinë. Nuk është barë. Do jetë barë për shoqërinë. Ska lidhje shoqëria me pleqërinë. Familia po, Aldo. E qa. Po shoqëria, a përbën nga familia, apo? Që dhe që? A, mira, shukim edhe familje në shoqëria, po. Okej. Po, është i qikë barë që të shqipë. Mi, ne i lindin smin, kemi qikë kure lajmë e shplajmë. Dërsa pleqërinë këtë në kërrizin gjithë. Po mos na lëm zoti me këmën në dorë edhe në grop. Ato thuj. Ju uroj shëndetit. Roze, më faleminderit, telefonata në mëngjesi. Mëngjes, Aldo. Urdhroni. Luiz Malshi nga Luiz. Luiz, ha. Për ditë. Për mu, pleqëria është akt, jo shpedrije, po është mençurie. Mençurie, aha. Pa, sëpse vetë përvoja, shumë vjeqare, e kultura e jetës e të gjitha për shumë vite krijojnë tek i moshuri, domethënë një mençuri që duhet të dëgjohet nga të rritë dhe nga të tjerë që janë nën moshën e tij. Pra, por jemi popullsi drejt mençurisë. Po. Okay. Por, por për efekt televizës së lirë të njerëzve, është prishur disi balanca midis rinisë dhe pleqërisë. Kjo është pak e diskutuar shpejtçi. Po, është prishur, duke sigur është prishur i shik dhe rëndohet. Por, tu duhet të verë dorë shteti. Po, bërë tani, mos jep me në të keqen. Mos jep kusht, qke? Mos jep me në burë dhe ta më në pashë zotit. E mirë, po së jep me në burë dhe një të vërtet. Po, e vërtet si mas të e? Po, si mas me e të ashtë jo, është që nuk e di se është përmendim të të tjerë. E pra, si mas të tjerëve të më thënë, duhet të vërdorë familja, pasaj shteti. Mirë, po se kemi mirë. Familia... Mirë, i hymë diskutime me që nuk i përkasin të programi. Në regull. Angji u bëjë gjallë? Oke, okay. Gjaku është. Hëmi? Mirë, në bërë e me rakmi. Gjithi shpirti Angjit. Si të ka Angji ti më jo, po, të rëri? Jo, po, thash tjetër gjë. E di gjove që në bërë e me rakmi, si përhapje telefonin, thamë që ka nëllë. Ka ndodhë gjë? Anzi me zytë kati, por u pengua një moshuar këtu moral, do unë do njërzit u lërit dhe njëri, së pullin dhe tjetëri, u pengua pake, edhe u për një qikë u lërim situata këtu, të mi që u tjetë su, të mori Anzi, Anzi me zytë kati, nuk të haron, Anzi të ka shpirti, njëherë do ka. Po si minë lagjë shpirti, një vinë emision, më kupton, pra korekësia, shorar i shorar, pa marësish moltave, më kupton?
Këtë hau ka mund. Andi është korektes, të falë për orar, ti e ti vetë më ke parë. Andi korektes të ne ka gjithë madhe në jetë. Nga që po të merenim pa funde dhe thamë që ka ndodhër. Në i lajmë nga gjiro ka straka? Ja, të të thotë Andi. Një grupë vajzash luanin me litarë dhe rastësisht shkon një e moshuar dhe nuk po dallon të se çfarë po bënin gocat dhe u pengua tek litari dhe ajo ra plasur në shesh dhe vajzat nuk e ndihmuan sepse i frishkelojën dhe e lan aty të rënkonte. Ja këtë bëjnë vajzat ato. Në formë prallë, shumë interesant. Ja. E si më tej, një 60 vjeçari talentuar me violin dha në qytetin e Gurt një koncert instrumental ku interpretimet e tij u miritën nga publiku gjirokastrik i cili e shoqëroi me Eduard Rokitje. E si më tej, një zjarr është regjistruar rreth orës 2 të mëngjesit të kësaj të martë në një dyqan në lagjën 11 janari gjirokastër, zjarri ra në katin e parë të një pallati pranë shkollës Pandilisto Tiri, objekti ishte përshtatur si një subjekt tregtar të pas, po të paktën, janë djekur vetëm orëndisht të piake dhe mësohet se kjo objekt ishte marrë me qira zëmrajme. E qartë, rovë shpondër, falenderit. Telefonata e mëngjesi. Alo, alo, mi mëngjes. Ku sheni nga pristi? Arbeni nga Tirana. Beno si të kom. Mirë, ka që zotit. Shqyqyr, me shtenet mira? Po, sa. Shiko Aldo, sa i përket temës, mendimi më është që shoqëria, ky fenomen është barë për shoqërinë. Është barë, a? Për shkak se me plakën e shoqërisë, e para jep plakët kombi, gjëtë cilën Kina, për shkak se saj, e kishët ndaluar me ligjë para ta vitesh, e kështu ligjit dhe i subvencionoi ose si me thonë i sponsorizoi familjet që të lindin fëmi. Ok. Kina. Kina e madhe. Kjo është 1 miliard e kushur milion. Po që në duhet Kina në nga pokot? Ne na duhet Kina për ta marrë shembull që edhe Kina po plaket. Jo Shqipëria po se po me 1.200.000 vetë. E kuptoj. Dhe shkak i plakje shoqëris është politikat e dofta të qeveris. E qa, po ti e politolog? Apo e thujë lapë? Unë, shiko, unë jam politolog, jam i qytetar i thjesht. Po mirë më qytetar, të bëndën, t'japësh një mendim politologu ose psikologu, ka për të përgjit akon atyre, sociologu ndoshta, a? Kjo të regon që ne pjesa e plagur e shoqëris, nuk kemi aqë bosh në mëndje. Nuk kemi, a, pra të bëndën, është edhe qemi në qurije, këtë për thua? E, nuk e di. Nuk e di edhe pjesë. Okay, ajo ngellet për të diskutuar. Po, ok, Rozla, faleminderit. Telefonata e mëngjesit. Mëngjes. Ku sheni nga pristi? Naimi nga Tirana. Naim mama. Përshëndetje. Respekte. Për temën. Fakt shoqëria tashti themu këto pensionistat tashti janë barë, unë jam barë për vete tashti, jo më për shoqërinë që po e po. Se nuk është në gjeni shoqëria më tashti ta përballoj. Pra ti e mirë ti përballoj pensionistat. Pra, ose di majë me 50.000 lek. Si barë, nuk i madhe. Pra ti e shef si barë. Barë është. Barë, okej, okay, mirë vlatë, falenderoj shumë. Rofshe e qofshe, miqtë mi kesha, vazhdoni për të prenotuar, thamë në 069-2021-003. Pikrishtë në klanë, dhe një kosishtë në të komtare në të klanë në 92.9 në FM. Me telefonatë në njësi. Mi mëgjes të lefrata. Mi mëgjes. Ku sheni nga pristi? Mëgjes e alto. Ku sheni nga pristi? Luan e jam. Luan, se ku t'i dhe blamirja? Falem dhe, po t'i si. Falem indhe, dhe rdoj dashur. Je shumë indhe rumën. Gjithashtu. Së mos për këto emisione që na jetë me na hapë sytë për këto gjonë. Se, kjo është një, përdojt një shpreja një nga unoj me rënen. Tuku janë do të vishë. Aty ku je nuk vi. E qartë, e qartë. Ska këtim rapë që? Ashtë një shprej. Ashtë një shprej e grek. Pa, më pa. Aty e punoj, jetoj. Kjo, është barë dhe për shpi, për pëtikin. Po si, ke ndërtu ti, familjen tate. Exakt. Vajt, në qëllë se ti, i ke mërgane qëmë mirë me fëmijit. A i fëmijet do t'jabje të kontributin, si që kam më dhonë unë në i një, që
si kam dhënë gjatë fëmijëve. Me qartë. Jam bashkë me ata atje. Nuk i kam dhënë as fukare, mos kishte një shtëpi, u bën me shtëpi, me sen, me gjithë. Ky pra, por ky pra është thelbi i gjithë themës. Me pak fjalë. Nuk po flasim për pensionin këtu. E ngatron njerëzit. Jo pension. Ja pra, ky është thelbi i temës. Ky është thelbi i temës. Unë jam në një moshë 73 vjeç. Mm-hmm. Do të kontriboj sa të kem mundësi. E qartë. Një rast që pasa, një rast aty e shikoj vetën, se sa vlej unë në shtëpi. Mm-hmm. Për disa analiza në mjekësi, se kemi nevojë edhe për fëmijët. Edhe unë kam pas nevojë për fëmijët. Po sigurisht. Me nuse, mm-hmm. me fëmijë, metëm spital, mas me. U po në copë? Do më thonë. Më kanë ngritë në latësinë, dhe bidles më kanë kuraj që dole shumë shpetë. Ka qënë një ndimes gëgjaj madhe shpirtërore, apo jo? Po, shima. Ja, shima. Shqyqyqike, edhe shqyqyqit kanë. Po, jo, edhe këshu duhet me ndojmë se të fullat e shprejtë. Pikërish pra, pikërish. Do të vishë kohën teme. Ky është thelbi i temës që shqyqyre kape më në fundë se gjithë jenë që përfisi për pensionet dhe për ikin e rinisë. Në fakt, nuk është kjo tema, nuk është kjo. Jo. Exakt. Duhet të ndihmojmë edhe me këtë moshimi. Pra popullësia në plakje është barë për shoqërinë, për familjen, apo mençuri? Apo shtimi mençurisë? Ma merë meni që është mençuri. Varet si shfrytëzon pra, pikërisht, varet si shfrytëzon. Po pra, po. Babajin, apo gjyshin që ke në shtëpi. Sa vlen ti në shtëpi. Exakt. Nëse ti i vihesh barë, atëherë kot që ekziston si njëri. Kam dytërim e kashime në të moshë jam. Dhe unë kam dytërim e kashia asaj fëmije që kam bërë. Qartë. Si do qoftë? Do t'i bësh shumë të falas, atë rrethojnë. Faleminderit. Dhe t'kalosh sa më mirë dhe shëndetin. Me kome me dur, kur i thejtë. Uroj gjithë mirë të mirë vlaje. Papituit për asyë se në knojsh një për ditë. Rosh vlaje, dhe t'falenderoj shumë. Gjithë të mirat. Teoria, gjithë të mirat. Mirë shumë, atëherë i bie sa vajti ora. Ka kaluar 4 minuta. Në rregull, i bie kemi shumë pak momente publicitet për të rikthyer përsëri këtu në studio. Nuk vonojmë fare. Mirë shumë. Ja të kemi përsëri. Këtu jemi dashurmiq, 069 40 41 003. Shumë mirë. Me telefonat në mëngjesi. Mëngjes Aldo. Kush jeni nga Prishti? Oli nga Pieri. Ha me Oli. Uroj një ditë të bukur. Gjithashtu, motra. Po them që plakja në Shqipëri është një barë, një rëndes në shoqërinë. Një rëndes, thua? Po pse më zemë? Po, rëndes se sa vjen, rinja po ikën. Edhe këta që kanë ngelu, tu vetëm pleqka. Vetëm pleqë? Në më të rinjë. Po, edhe po. Është barë, ndash për ekonominë, për vetën e tyre. Aha. Do kemë. E kjo është nga politika e dobët. Po si, kurisht. Dëmën, ti s'ke faj, vetëm tjerët kanë faj. Po, unë s'ke mëndoj, nuk... S'ke mëndoj vetën. Po mirë. Po tjetë politika e rregullt nuk ikin të rinjë. Po tjetë zjo dhe politika e tjetë bërë. Ne, po, mirë do betë. Po pra, shqipet e vetë, mos e shqipet e tjerët. Po, të gjithë bashkë. Po gjithë bashkë. Po dhe ti e kryesorja. Edhe unë, në krye. Nuk rrje. Mirë, motor, telefonata me mëngjesi. Me mëngjesi. Kush jeni nga Prishti? Beluli nga Ballçi. Beluli si të kam, bla? Mirë, si jeni ju. Me shëndet, si ke qenë, mo? Po mirë, po mirë, këshu. Po shqyqyr. Ta shqetsojnë të probleme shqyqyrore që ti ngreti. Të shqetsojnë? A, më shqetsojnë, balaj. Po pse të shqetsojnë? Po shqetsojnë se nga njanë, po ta mash plakja, është edhe mirëqenja e jetës shqyqyrore, rritja e jetës mesatare. Plakja është rritja e jetës mesatare. Rritja edhe kjo. Po mi ma. Është edhe ikja të rinjve nga Shqipëria. Po ju i përzut vetë. Ju i hoqët vetë. Po i hoqët më t'i aldo se ata gjenë më mirë atje, gjenë më kollaj punën. Pa marësi se të njëtat punë bëjnë. Shu i mësut, bla. Qa të temon? Të njëtat punë bëjnë dhe atje. Ikin sa bëjnë qoban atje. E qartë. Mundi qoban dhe këtu. Po, pa e kuptoj. Punojnë bujësia atje, mund punojnë dhe qartë, këtu. Qartë. Që do dhe së të ka fajnë politika, pa e keni të një tjetëri? Ja, ma, politika bëm pune vetë, po. Jeta shoqërore, njerëzit duhet të gjenë vetë burimet e zhvillimit të familjes shoqërisë. Po, sa vukur, por, në të orim mire keti, po. Me gjithë më të shqikë dhe problem, se tani me ike në këtyre në ngellen
shumë shërbime sociale. E qartë. Pa njerëz, pa ashtu. E kuptoj. Që është edhe një çik barë edhe për pensionistët, për shteti se ku do gjej lekët, më kupton? Ti kanë shteti ku do gjej? O po, çfarë do japi atyre prindër vetan? E? Do japi, nuk urrit pensionin. E marr. Ka të ardhurat. Pra ti prapë shef problem diku tjetër, nuk e shef te vetja. Jo, jo, te vetja kemi ne, kemi te familja, më kupton se po të po ti krijosh fëmijës tënd të ardhura materiale, ti hapësh vende pune, të vrasësh mendjen për të krijuar në jetën shoqërore të familjes tënde dhe ashtu, s'ka pse ikën ai. E kuptova. Mirë, valla. Mirë. Është shumë ngatruar tema jote, më kupton. Jo, nuk është ngatruar. Këtë ha dhe ande edhe këtë. Jo, nuk është ngatruar tema shumë e qartë. Problemi është që nga që njerëzit mundohen ta heqin nga vetja, mos e shohin problemin te vetja, apo ta shohin diku tjetër. Jo. Flasim shumë parim kohë gjeopolitik. Po, gjithë problemin ne kemi te vetja. Po sigurisht. Ne i kërkojmë ne atje kur vemi në Francë, Gjermani. Nga jeti? Ë? Nga jeti? U jam këtu nga Ballsi tash. Nga Ballsi. Besoj ke kështu një për Embes Abordall, ë? Po, plotër ti. Po, ata se më përpara nuk e kishim këtë problem. Po se kishe këtë problem, e di pse, sepse një pjot që është pa punë. Sado mirë ta ketë mbaruar shkollën ai, një pjot, sado i zoti të jetë, pra pa punë do jetë. E di pse? Sepse kunati shokut tënd i ka zënë vendin. Po mirë, sepse një patë, njeh njërin aty sipër dhe i ka zënë vendin. Kjo është arsye pse ikën ai tjetri. Po, si gjen nga politika në... Po pse me politikë, mos ta përmendni një politikë, s'ka nevojë për politikë, më mjafton njofësh më të fortin aty dhe mbarove punë. Kaq. Kaq është. Edhe një pjop. Edhe kur të ndrojnë pushtetet, do e zërë vendin një pjop dhe nuk do e lërë një pintim. Kjo është plagë. Po kjo është. Kjo është plagë thellë kjo. Po. Kjo është shumë diskutim. Po, jo, kjo ta diskutim fare. Kjo është. Sepse edhe pasaj në administratën, në këto vinjë, e qartë, të pa përgatitur, pa përpojtë. Sa mirë i dini gjërat, më burë, sa mirë i dikë shumë, si logikë, po. Për dëviz, më sa dhe televizionin. Jo. Mirë, vla, të fenderoj shumë për telefonatët. Tjetra, telefonatëa me mëgjesi. Me mëgjesi, Aldo. Anila nga Berati. Anila, Ami Montra, që bërë ti? Për shëndetje. Asa temat bukra gjenti, po që për kalibrin tim nuk jam aq, nuk jam aq e squt, sa të jap një përgjigje definitive shkurtimisht. Po jam arre. Por gjithsesi, po për zotë. Jo me jo, Aldo. Po gjithsesi, unë gjithmonë nisem ka vetja. Them që për ekonomin familjare, pleqëria me fjalë mosha është pensionistët ose mosha e shkuar është një barë, sepse ka goxha shpenzime. Dhe nëse do një familjar të mi do shpenzojnë për mua në basë moshës 7-10 edhe 8-10 edhe mëtej, atëherë pako gjë do të mbetet ose nuk shikojnë hapësirë për fëmijit e tyre. Është tjetër gjë, po. Të pyet, çfarë zanati ke ti? Po, unë kam punuar unë edhe tani jam në pension. Po prap, sa po ju shmanë të pyte, unë pyta qarë zanat i ke, tip të punë. Ska, jo, jam pensioniste. Po problemi shime të vetja pra, do me thanë. Po e tek vetja po të them, për tek vetja. Po një gjë... Da ta gjënë, po, tek vetja. Pension, atëherë. Pensioni, po? është një moshe caktuar. është një moshe caktuar, po. Punën. Një po, në botë qarë ndodhë. Okej, okay, marim pensionin. Po i hapim vetës në punë, ma e që punë si ca kanë. Një, dy leksh, një, pes leksh, madhje mbushin dhe ditën me këtë, dhe nuk më ba. Pa tjetër, unë nuk po them që tani punoj, faktikisht punoj në një punë që nuk e, po, për të mbajtur vetën, po, gjithsesi them, për çfarë e bëj këtë punë, për të lehtësuar ekonominë e familjes. Po, veten tënde, edhe veten time, edhe veten time, edhe atë, po, gjithsesi, pleqëria, sa do që vjen, është një barë, po, Raman, është një bonus, ose është një bonus intelektual, është një bonus, po, është. Është mençuri, është mençuri. Por e di si them me atë mendjen tim me pak gjë se nuk e kuptoj shumë gjëra, them që inshallah këtu ndryhyn Zoti dhe na merr në kohën e caktuar. Do të një X kohë, pa dhimbje, pa çu dhe tu hapim kraun këtyre të rinjve. Po. Me mendjen tënde janë rregull ti. I vetëm problemi është që ti duhet besosh te Zoti. Ktu nuk besoj. Kur beson? Kur ka barame, kur ka kështu Krishtlindje? Jo. Po tani. Jo. Po them, Mirë, motër, të falenderoj shumë për telefonatën, rrofsh e në qofsh. Sa të mbaroj, po sa të mbaroj kënga ma, jemi në Durrës. Mirë. Me këtë lanë tani, dhe njërë po jemi në Durrës. Zemra hami.
Nisë informacionet e ditës sot, ku ka të bëjë për sa i përket një rasti të një djali 38 vjeç ku ka shkuar dhe ka Çka ka bërë edhe një herë? Uvë dhe kjo, mos hoqim në gjendë apo jo? Ja. Disa vite bashkë. Aha. Po tani të të di, duke qenë se kanë pasur disa vite bashkë dhe në inatë sipër pra nga që ajo nuk e ka planuar më të rikthehet në këtë lidhje. Ai ka shkuar dhe e ka goditur makinën e saj, ka bërë përshesh me pak jashtë. Ani normalisht ndiqen këto procedurat denoncime e tjera e tjera. Tjetër. Pastaj një gjë tjetër ando mbrëmdarkë në fakt se kam parë aksidenti që ndodhi tira Durrës, ishte katastrofë fare domethënë, por që duhet të kenë duhet ishte kryer komplet makina përmbys, në atë moment nuk mora vesh domethënë se kishte ndonjë rast të rënd apo jo. Tre makina të përplasura me njëra tjetrën. Pastaj përsa i përket një rasti tjetër, Aldo ka të bëjë me një zonjë e cila ka dashur që nukja e saj në më shumë të, po nukja e djalit e saj, duke qenë se djali nuk e ka aty, i ka kërkuar që të shkojë dhe të rri tek prindërit e saj. Po. Mos të rri aty, duke qenë se kjo do të jetë lirë, të dalin në shoqëri të veta, tjera tjera traviera. E kuptoj. Kështu që i bie shumë pak që të kaloj kohë me nukën. Ndërkohë djali thotë jo do ta mbani ju dhe kështu ka lindur ai debati domethënë me disi si tre këndëshin. Po kuptoj. Dhe kështu vajza ka shkuar në shtëpinë e saj Aldo sepse nuk ka zgjidhje tjetër. Ai qartë, qartë, qartë. Iku tjetër ke? Një tjetër gjë pas Aldo ka të bëjë me dy burra, në fakt kanë pasur po dy burra. Kanë qenë komshi me njëri tjetër, mirë po vazhdon sherrin midis tyre, pasi vajza e njëri prej tyre, po vajza e njëri prej tyre rreth vajzën e tjetrit. Jo, re. Po, po me sa duket këto kanë pasur ndë një qunë në mes, Aldo, me sa por nuk e kanë treguar në se familjarët. Që që ata në gjithin arsujen, po thonë këto vajzat gjen për rizë gjërë, për në shkina, po këtë atë dhjën, se në klasë, po, bëjshar, anë e kot. E marvesh. Se e ndjek shërin. Mirë për përfunduan edhe 14, Aldo, në shërin. A, po, po. Iku. Pastaj një denoncim kemi, po, kemi një denoncim nga një zonjë Aldo dhe kërkon divorcin prej bashkëshortëve saj, duke qenë se ushtron dhunë të fëmijët edhe të zonja në fjalë. E shikon ti? Nuk kanë, po, nuk kanë asë edhe një kontakt me njerëzit e burrit, të zonjë që paktën t'i klasin e tjerë tjerë, ose t'ka mbajnë, se t'ja në shtu me qëra e tjera tjera, por, i vetë nga gjë kanë gjelur të denoncimi dhe kështu kanë bërë, të në basë po merë vesh edhe kes me gjëndje filetare. E marë vesh. Nuk u jetë të zgjidhja. O kapito, o kapito. Tjetër zëbu. Dhe përpost taj Aldo shkatron dhe gjëra në shtëpi. E marë vesh, e marë vesh. Kemi më zëmra? Pasaj një, po, pasaj një rast tjetër Aldo, kemi të bëjmë përsej përket një dyqani cili nuk duket nga pejëmët, mirë po ka ti parë e i përkom pejme të ati përhije e tjera e tjera, se i prishet madhe dhe ndërkoj i kanë hedhë natë, ose nuk e disë qëfar i kanë hedhë rasaj pejme, dhe ka të lua që të fajt e shkreta. Uh-huh. I për i ka shkuar në mëndje se kush e ka bërë këtë gjë ati personit, e ka të parë, dhe kështu që edhe këtë rast, pra e kanë zgjidhur me shërë. E të rast me shërë, e mora me shmirë, zogu, telefonata e më gjësi. Alo, mirë më gjësë. Kush jeni nga Prishtinë? Unë jam Shahin Hita nga Tepelena. Edhe njërë më falë emrin? Shahin Hita nga Tepelena. O Shahin si? Banoj në Vlorë. Si u këtë vla, mirje? Mirë, po ju mirini? Mirë, me shëndet si ke qënë? Shumë mirë. Shqyqyrë, o dhëtë, shqyqyrë. Po, shqyqyrë. Të përkëzmoj për gjitha temat. Rosha, Flori. Të bënë të një njësh, një nga njëshat të Shqipërisë në media. Pa, man, okej. Okay. A dhe me, më falim, lutë, më ndosha, nuk di edhe të shprej mirë. Bo se vritë mund. Po, për temën që ke sot, për temën që ke sot, është temë e mirë, po shumë e përdunoj, e përgojoj. Shumë, shumë e plasin. Më falim, unë jam një pensionist. Po. A dhe, unë kam punuar, kam punuar, po, e bitë. A dhe, për ata pensionistët e parë dhe e kam dhënë në kontributin tim, po. Kënë në atë sistem edhe në këtë sistemi tjetër. Okej. Okay. Dhe të zëmi në këtë momente, mi abim pension të sharak. Po, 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 nuk është kjo pytje të gjithë. Ja, jo, ja, do të gjithë edhe atë temë, s'ki vera të do të gjithë. Një pension të sharak. Po. Se këta fëmi tanë,
që kemi, po? Nuk i pakuaj gjëtërimet, si që kam pakuar unë. E kuptova. A është tema këtu? Jo, nuk është kjo, jo. Edhe nuk i pakuaj gjëtërimet. E kuptova. Edhe kështu që... Në gjatë nuk është kjo tema, mërë. Do të pakuaj gjëtërimet dhe kështet që nga në dhjeta, deri sot, këta të malkuar, Gjaxhi, nuk është kjo tema, sorry. Telefonata e mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Kush jeni nga Prishti? Lida nga Tirana. Po, Lida. Urime për emisionin. Ti rofsh. Sa për temën, është menquri, Aldo. është menquri, okej. Okay. Sepse, çdo njeri, po që i menqur, nuk i bëhet barë as njeri, Aldo. Do me thanë, menquria është çdo gjë. Në rrasë i menqur, je çdo gjë. Gjithmonë i fituar dhe gjithmonë je i rehatuar. Nëse e mëndshur, je i fituar dhe i rehatuar. Pa, unë jam e rehatuar se kam ditë të punoj, kam ditë të marrë pensionin, kam ditë të blej një ditë shkata vej në emrin tim, dhe kështu që si bëhem barë fëmijëve dhe jam për vete siguruar, sepse kam qenë e mëndshur se du të lavdëroj veten, po ashtu i bie. E, largë e lartë, po. Ashtu i bie. Kështu që s'kemi pse ti bëhemi barë kur kemi të ardhurat tona që kemi punu me mëndshuri, Aldo. Ke punu me mëndshuri. Qartë, qartë. Edhe unë them është menquria, Aldo, dhe pik. Në regull, ti e ditë, falenderoj shumë e dashur për telefonatën. Mirë, ndërkohë, jemi te Dora. Dora, ha me zogu, ku ke humbë? Mirëmëngjesi, Aldo. Ja kemi ardhur në surprizën tonë, në fakt, në Kamës. Në Kamës? Edhe kemi ardhur, po. Kemi ardhur për zonën Xhërije, në fakt. Qa ka Xhërije mi? Që sot ka deklindje dhe mbush 67. Qartë, thu dhe sot e ka, ha? Po, po. A, sa mirë. Oke, okay, i bim derës. Ka është përdes e kështu që ti bim derës. Ti bim derës për vrap. Aha. Në tonë që zhjot herës. Po, po, do të këtë zhjitë besoj, si me do të rame. Aha. Undon. Ja ku i bje dhe një herë. Po. Bje dhe një herë. Sje kam një herë. Të mbjullit. Ja. Ha. A që ka hapur. Shka hapur me kohë që kemi herë, po. Po. Po s'ka në një qenë me kujtes? Jo, se besoj. Po, pëse nuk e beson, zemra? Qa të shtypo se besosh? Po, nuk kishte mirë më gjejësi. Afroni, afroni. Hajde, hajde. Pa, afrotimi. Të du s'ku pështë frikë. Mirë më gjejësi, kemi arë nga emision një aldo mërë një shumë, një surprizë për ju. Po, dhja e shkete. Ja, një sekund. Gjendo se ku s'kjen. Po, gjari e mirë më gjejës. Mirë më gjejësi. U bëm zë i qimë një motër. Falem deri. Shnete marësi, shala. Falem deri. Në kanë qu i pako për ty gjërje, shive. Ta ka pruj, ta ka pruj robi jotë. Falem deri, falem deri. Një foli qik, foli gjërje. Alo? Alo? Alo, më gjohë? Po, të gjohë. Alo? Na? Alo, të ngjoj. A ngjoj, nëna? Po. Edhe një shin. Alo, e një shin kështë një. Kusho kjori? Alina Gjeha. Lindita, Lindita. Alim Gjejte, nëna. Alim Gjejte, nëna. Gjan, e një shin vitet kështë njetë tane. Alim Gjejte. Me dure, me kome, me menë. Allah, falendet, Aldo, falendet shumë. Qa thuti, ta thoni mos e bëjmë. Uaj, tash për blejtë. Rovë zemrat, falenderoj shumë dhe kalofshi sa më mirë, qarë tjetë tjeni bashkë. Telefonata e mëngjesi. Përshëndetje. Kush jeni nga Prishti? Quhem Nagjie Muhadri, flas nga Berati. Nagjie, si jeti, mirë je. Për temën mora, jam 90 vjeçare dhe pash temën pa, dhe më dukë shumë rëndësishme. Pa tjetër, më. Si do mes për Shqiprin. Po Shqipur vete, le Shqiprin, Shqipria për regullë është. Po... Digjo, tani edhe për vete, mua më duket dhe më thanë që plakja popullësish është shumë një dami madhë për vendin tonë, për shdo familje. Po pëse me është shumë një mënqurije, pëse që ka plakë? Nuk është, nuk më quëtë mënqurije, se s'paku shdo qifë duhet të ketë tre fëmi. Oh? Po pse? Familja antarë, të ketë fisi antarë, të ketë vendi popullësi. Tjetër, mendoj që këta të rritë janë në halë, tani se thonë pensionistët që jemi në sot, se jemi të dveqarë, kemi pensionin e vogël, ta mendojnë të mbajmë fëmit, apo të mbajmë prindrit. E kuptoj. Me kupton? Dhe kështu, që
Unë kam tre vajza dhe dy vajza me kanë nga një fëmijë dhe unë jam në kundërshtim me këte. Po pse? Kurse njëra me ka tre. Po duhen nesër fëmijë, sepse mungon familja. Po me qatë i majnë ka në majnë? Me qatë i majnë, dashi, këtu duhet të mendoj politika. Po pse? Se ke qenë boshka dhe mojnë ti të mendoj politika? Digjo, po jo, më du... Digjo, digjo, më ti... është e gabuar mos ketë një familje deri në 5 antarës pa. Ka që mundësi ka, mojnë motër? Ka që mundësi. Po? Mundësi duhet krijohen, po të thamu, duhet krijohen mundësit. Oke, okay, po nga politikë. Dakor, ti themi njështë, bërë një nga tre. Në regull, në regull, motër, rofsh, si dushti, tu jemi prapë. Mirë, mirë shumë, i bjetë kemi shumë shumë pak momente publicitet, por të rikëtyrë për sëritu në studion, nuk vënojemi. Mirë shumë, mirë shumë, mirë shumë, me telefonatër një mëgjesi. Mirë mëgjes telefonata. E kam bëllë, mo, sa, ba, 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 ba. Së është për ti Marta, në fakt, dhe ta që prenotojnë që herët edhe të mbyllit tani. Ka t'i bësh. Okej, okay, mirë, ne jemi këtu afër fakultetit të shkencave për të pritur tuarin, ndërko, po, letë vi. Bëhet fjalë për profesor Edmond Dragotin, profesor doktor Edmond Dragotin, sociologun. Yes. Mirë më njësë, profesor. Mirë më njësë, si mirë më njësë. Dhe mirë se ritakojmë në pas 23 viteve. Ua, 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 e s'kemi ndryshu fare, do të thush. Oke, por ti mund të atër, ti mund të atër. Pashk. E, profesor, vërte, do më nga në pas, sa o bëgë që nga 91-92? Shumë, për... Në program Radio Tirana. Po. Ishte shumë këndë shumë, radio. E vërtet. Radio. Lidhur në vazhdim të kësaj bisede, në temën, në fakt, sot e kemi. Popullsia në plake është një bar apo është një mençuri? Tani, do më thënë shumica telefonuesve nuk e di. Nëse ke patur rastin të ndjekësh, është edhe tek pensioni, tek politika, i ke trimve në fakt. Ne, ose është fajundosha që kemi thënë tamam, ne po shtrim tjetër kënd, tjetër kënd, temën. Popullsia në plake konsiderohet bar apo mençuri? Ajde gjeje, profesor. Në fakt është, nuk është agje, agje thjeshtë e varet nga situatat, varet nga... Ka argumente nga dy anët. Individet, ka argumente nga dy anët. Teorikisht është një mençuri, naturisht, teorikisht. Teorikisht. Por praktikisht është një barë. Në kuptimin që... është barë në kuptimin që... moshat e reja kërësisht janë ato që japin zhvillimin vendit. Shoqërisë në përgjithësi. Dhe që janë më domosdoshmet. Por natyrisht që përvoja dhe përvoja të moshuarve në këtë rast, përvoja është përcaktuese në suksesin e çdo gjëje. Normal. Sepse bile baza inteligjencës, baza intuitës është përvoja, nuk është leximi, nuk është informacioni, nuk është gjërat. Ishte një telefonues, në fakt ishte një gjysh nga që jeton në Mykonos me familjen e djalit, nëse. Po. Ai e shtroi një këngë vështrim shumë interesant, profesor, që thoshte që ore, shiko, nuk ka lidhje pensioni në këtë histori fare. Apo plakë, ja tani plakë është proces që do ka lënë gjithë, s'ka asgjë të keqe. Natyrisht. Problemi është që ja bën ti vendin vetes në shoqëri, apo në familje, apo në... Dhe më duk shumë interesant, ti. Është, kjo është shumë e vërtet dhe është interesante, po ka një moment që ti kur fillon të moshohesh, si më thënë, s'po them plakësh. Të tjerët që janë më të rinjë se ty, e ndjenë shumë mirë atë diferencën që po krijohet. Dhe mundoj të shmangin. Dhe përpiqen të shmangin ty. Të lënë mazdore, e ma i gjaja. Naturisht, naturisht. Ose të kalojnë në kufirin tjetër të gjërave të panevojshme. Dhe kjo, këte ndjenë shumë shpejt aji që është duke dalë në pension, ose aji që në fund fundit e shef që edhe në familje e përfshin gjithnjë më pak në zgjidhjen e situatave, në problemeve. Dhe kjo tendencë është, ndoshta është e natyrshme, sepse në qëse më përpara në familjet e mëdhaja, kishim një kulturë më të zhvilluar patriarkale, pushteti ishte aji që bënte, do më dhe që drejton dhe familjen, pushtetin dhe, zakonisht pushtetin e kishte më i moshuari. Po. Dhe në këtë rast, mosha nuk ishte, do më thënë, ishte jo vetëm mençuri, po ishte edhe pushtet. Ka që dhe pa koncepti fisit. Naturisht. Ja dhe profesor, nuk e ti, po më bërish për shtype, para disa jave, kam qenë në Athin, për pak dit, shumë pak dit. Qa më bërish për shtype, që nuk ishte sezon, në fakt. Po. Turistika koma, se nuk ishte hapur,
Po me gjitha të dhe baret lokale, sigurisht, hapur aty. Kamarierët ishin quna të rinjë, ndoshta në asipre bareve që më vizitova, nuk ishin grek. Ishin shqiptar, ishin turq, po, ishin emigrant. Macedons, nuk e di nga Qipro, kishte... Emigrant. Emigrant. Por, shefat e tyre ishin grek. Mm-hmm. Grek Bethinja, ato babaxhanët. Që do të thotë? Ndoshta mos grekët e kanë bërë këtë, kanë shfrytzuar mençurinë, mençurinë kuptohet eksperjenca, a? Pa natyrisht. Edhe domethënë i vunë në krye të vendit dhe menaxhonin situatën. Punën e bënin ta pa diskutim. Natyrisht. Emigrantët po është një shenjë mençurie kjo. Kjo është gjë që për fat keq nëse kemi. Kjo natyrisht është përvoja në këtë rast është në punën e menaxhimit është e domosdoshme. Aha, aha. Dhe ne që po kthehemi kryesisht në një shoqëri shërbyse, sepse perspektiva është turizmi, nuk është prodhimi i industrie e tjera. Në këtë kuptim, edhe ne do fillojmë të ruajmë pjesën menaxhereale, pjesën e, si më thënë, mençur të punëve, jo atë të terrenit, të shërbimit drejt për drejt e tjera. Mirë, sigurisht, sepse ai nuk ka më fuqi të bretin për tavolina, pa të sugjer. Ja, jo vetëm aq, po edhe fakti që menaxhon paran, menaxhon pushtetin real, do të thotë që ja japin vetes të drejtë, nuk ja besojnë emigrantëve. Ne kemi pasë kryeministra 30 vjeçar për atë punë. Po natyrisht. Ne kemi zhvillime interesante gjithkohës, më thënë atë që bota e ka bërë për 100 apo 200 vjet përpara, ne po e bëjmë tani shpejt e shpejt. Profesor, si mundet që një brez pensionistësh ta kthejnë në moshën në favor, në plus, duke pasur parasysh shumë gjëra, pensionet mizerable, shëndeti në këtë dëgjon, një barë të madhe që të ofron mosha. Si mund ta kthejnë në favor? Pa i bezdis njërë. Një variant është mos bësh i tepër në një mjedis të caktuar. Uh-huh. Si më thënë, tendenca e moshave të mëdha është të t'japin mend kryesisht, këshilla etj. Mirë po, mosha të reja... Mëndë se legzë e hapin, që t'japin, shvetë, mëndë e hapin. Po mëndë se s'kanë që a japin, naturisht, po ajo tendenca për të ndërhyjë vazhdimisht në çdo situatë tjera i bënd që të rinjë në shumisë në rasët të shmangën nga komunikimi me ta. Mirë po, komunikimi është braktisja me... Mungesa komunikimit është braktisja me madhe që ata ndjejnë. Dhe... Kjo është ajo që kryon barën? Ajo që kryon problemin. Mungesa komunikimit? Po. Ata duan të përfshien, natyrisht, edhe në atë komunikimin e kanë më të përshpejtuar. Po ka dhe disa dukuri fiziologjike që stimulojnë ose bëjnë atë që të ndihet i të huajzuar, i panevojshëm në shoqëri. Rënja e ritmit lëvizjeve, lëvizjet e pakontrolluara. Ti thua që s'ia bën mosha, e bën vetes? Edhe deri diku. Vetes. Rënja psikologjike është ajo. Rënja natyrisht. Po gjëna psikologjike. Pastaj është një moshë, mosha e tretë kryesisht është një rikthim në ciklin e parë të jetës. Që thonë prej që janë si fëmijët? Si fëmijët. Po si... Dhe jarë... Kërë dhja si shprejët, ha? Dhe jarë realisë fëmijët. Si teka, për teka të dhja, po jo për... Për të gjitha, edhe për mënyrët mendorit, për shdo gjë, me ishe. Naif. Sepse, për të dhe shre, për shumë fëmija, atë aktivitetin kërësor të jetës ka lojën. Lojën. Pasaj më mbrapa është mësimi, pasaj vjen puna në moshën e mesme. Atja. Ndërsa në moshën e tret, përsëri rikthehet ke loja. E mund që e të hobi. Ata të themi që me përgjeli. Do më thënë, mençuria ose përvoja për të luajtur i bie në të rast, dhe prandaj konsiderohet gjithnjë më pak. E qartë, qartë, qartë. Duke u plakur, njeri u bëhet më i përvoj, më i mençur dhe vepron me urtësi. Na duhet neve kjo si shoqëria, po jemi mirë, jemi të mençur vetë. Realisht ne kemi nevojë për atë. Uh-huh. Sepse... Përvoja është shumë rëndësishme në marrën e vendimeve dhe në shumë situata. Por shoqëria sa më e re është, aq më pak e shfrytëzon përvojën e të moshuarve. Realisht. E qartë. Edhe shoqëria edhe të rinjtë sot më janë gjithnjë më sfidues në kuptimin që përpiqen të futen në jetë, krijojnë individualitetet e tyre sa më herët, por nuk kanë atë që më parë ishte më afër moshës së re, përgjegjësinë ose pjekurinë sociale,
E qartë. Në më thënë, që ose funksionon gjithkohës ka funksionuar dukuria për shpejtimit fizik dhe psikik. E qartë. Psikologët konsideronin që, që në fillim të shekullit kaluar, që individi bëhet gjithnjë më shumë i bukur, në më thënë zhvillohet fizikisht, edhe më i, si më thënë, edhe psikikisht në aspektin psikik, është më i zhvilluar se më parë. Kjo është dukuria Flynn në fakt, që ka funksionuar deri para pak kohësh, them deri para pak kohësh, se psikologët thonë tani që po ndodhte kundërta e saj. Do më thënë, njerëzit po bën gjithnjë e më pak inteligent. Apo, po? Gjithnjë e më zhvillon më pak psikikisht. Dhe, dhe e përdorin kjo, trurin më pak, nështë? E përdorin më pak. Do më thënë, ajo përvoja që ne po diskutojmë dhe tjera, do regjistrohet ose do ruhet gjithnjë më pak në kujtesën e individit. Kjo është armë e madhe për teoritë konspirative. Apo jo? Natyrisht. Profesor, ke shumë vite përvojë në sektorin akademik dhe me ke kaluar nuk e disa breza nxënësish apo studentë sa duash. I keni njohur ata dhe duke bërë një lloj rezume, a ka ndryshuar koncepti dhe interesat e të rinjve në vite? Po, ka ndryshuar. Ndryshojnë vazhdimisht. Ne ishim e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Po. Tani ku jemi? Tani duam veten jashtë Shqipërisë ose aty ku është Evropa. Legu letër. Po, e vërtet. Shiko, është mjedisi, tendencat e zhvillimit e tjera janë përcaktuese në zhvillimin e individit. Kush e bën mjedisin? Natyrisht që e bën individët, po sidoqoftë edhe vetë mjedisin vetvete si tërësi, me fjalë ndikon në tendencat e zhvillimit të individit. Unë shoh për shembull jo vetëm në Shqipëri. Por edhe në vende të zhvilluara si Zvicra, Gjermania, Austria, po, tjera. Të rinjtë sotëm, të rinjtë gjerman apo të rinjtë austriake, tjera nuk preferojnë të ndjekin shkollën e lartë. Gjithnjë më pak. Po çfarë duhet? Sepse për çfarë duhet? Sepse i referohen shërbimeve, natyrisht të ardhurat e tjera, rrogat e tjera të shërbime janë të mjaftueshme që ata të jetojnë mirë, ëh? Ja këto profesor këto shembuj. Ja ky Mark Zuckerberg, e la shkollën më bë kështu, ja më dhro këmi lek. Po. Filani për shembull, një biznesmen. Po. E la mesën. Po çfarë desh? Ja urdhro. Janë këto shembuj. Pra thjesht kishim ne dikur heroin pozitiv. Po. Vdiste në punë aty. Pa një ka ndryshe ka. Natyrisht, natyrisht. Ne kishim komisarin e dritës, dikur, ku ta kanë Bruce Willis. Ashtu është. Është vërtet. Po, disa gjëra me fjalë janë braktisur në mënyrë të dëmshme tek ne. Për shembull, leximi i librave. Bravo. Nga studimet e sotme, për shembull, e ka parashikuar njëri këtë dikur apo jo? Nga studimet, jo, së besoj. Nga studimet e afat gjatë, domethënë për një periudhë gjatë në disa vende, për shembull në Universitetin e Valencias të Spanjë, rezultoi se tek në trurin e njeriu ruhen ose kuptueshmëria e një mesazhi kur lexon drejt për drejt në libër, në raport me leximin nga interneti, nga ekrani e tjera, është 3 deri në 4 herë më tepër. Çfarë thua? Domethënë ne mbajmë mend dhe kuptojmë më mirë kur lexojmë një libër drejt për drejt se sa kur e shohim ata ose kur e lexojmë në internet. Pra truri është muskul. Natyrisht. I cili duhet shërbitet. Natyrisht. Do sa herë kemi mallkuar mësuesët ne që na dëgjonin të mësonim vjersha për mendësh. Po. Në fakt ka qenë shërbitje krahut, shërbitje muskulit. Shiko, edhe pjesa përmendesh ishte domosdoshme. Sa e urrenin në personat. Ishte shumë e urryer ai pjesë. Ashtu është. Ashtu është. Mama e ka ngelë ca gjëra që ta kështë e hymë pur, ose ja themi kalamajve për të dhenë, ja, unë tani një të mosh e mbaj mund të. Po, për shua, silje formale janë domosdoshme, se kryojnë shprehit e domosdoshme për jetën. Dhe më thënë, shkolla, thoshim atere, është disiplinë. Në fakt, disiplinë është uniformat, si më thënë, oraret fikse, e tjere, tjere, po, një lojë shtrije. Pa jo edukon vullnetin. Sa do i zgjuar ti është e inteligent, pa vullnet,
nuk arrin sukses. Si përfundim person mas i rrethi që vëm qark, do pomosja në plakë është bara më mençuri. Ne na pëlqen mençuri, po në fakt është barë. Në fakt është barë, për fat keq. Unë pavarësisht ka shoqëri të ndryshme në varësi të faktit sa të pasura janë, që mund të ndryshojnë shprehit caktuara. Kam për shembull rastin, kemi qenë në një trajnim në Oslo të Norvegjisë, Norvegjia nga vendet më të pasura tek ne. Dhe shifja këtë profesorin ton me fjali meso burr, edhe shkonte gati për ditë ke prindrit pensionist. Çfarë? U çuditë, i them unë, më fal profesore, thash, ne në Shqipëri kemi qenë të shquar për lidhjet me familjen, me prindrit, me moshat e vjetra. Po juve pse? Tha, dëgjo, politikat e pensioneve tek ne janë të tilla që ata marrin më shumë para se që duen. Dhe ne shkojmë shpesh të prindrit në mënyrë që ta ndajnë me neve. E tha batuta për kështë seriozisht? Jo, kështë seriozisht. E kështë seriozisht. Dhe kjo është para me sa duket është pushtet, edhe pushtet që tërheq ata që kanë nevojë për ta. Ja, ordra. Edhe kjo është një mënyrë, po natyrisht nuk është mënyra më sociale, si më thonë ose më. Ne mbajmë mend në ato vitet që folëm në fillim kur u takuam, në vitet 90, vinin këto psikologët edhe të tjerë me fjalë të huaj, na takonin edhe vinin re që familja shqiptare ishte solide. Ishte e fort. E vini në Xhiro, kur dalin një kurdin në bashkë. Në përgjithësi, edhe më thoshin her pasere, shiko, naturisht, zhvilloni, por ruani familjen, këtë familje që keni. Dhe më thosha me veden time, ne kemi nevoj më shumë për zhvillim, sësa për soliditetin e familjes. Në fakt, familja jonë ishte solide, sepse ishe, dhe më thonë... Kushtë të binte. E, dhe... Po zhvillimi ishte më i rëndësishëm, me sa duket edhe familja, nga familje madhe u bën familje vogël, njësi, çifte, divorcet, që më të shpeshta. Kim parasysh që gati 20% të moshuarve tek ne ose më tepër janë të vetëm, jetojnë të vetëm. Edhe të braktisur një pjesë e tjera. Si do që tjetë profesor, kim parasysh të tjetërën që të 10 vitë që në fundit ka filluar të njihet psikologu si një domosdoshmëri. Po. Se brezi ynë është rritur, domethënë ne më shumë jemi kujdes për dentistin se sa për. Ashtu është, po. Kjo është e vërtet. Pastaj mos harro që në 90-të, kur ne jemi një orë, të shkoje te psikologu, ishte turp. Ishte vërtet turp, se mendoj si psikiatri e i kanë mendja. Ashtu. Filani, mos më mata, ishte te psikologu. Po. Kështu që do dhe kohën e vet kam përshtypjen. Do dhe kohën e vet. Do, ashtu, është natyrshme, po. Me gjitha të kam përshypjen që duhet jemi disi optimist, pavarësisht nga shifrat që shofim vazhdimisht. E qartë, e qartë. Ne, vërtet, jemi një shoqëri që po moshohemi, si më thamë. Edhe popullësia zvoglohet për shkak se edhe të lindjeve të pakta e tjera e tjera. Por në përgjithësi, në raport me vendet e tjera të zhvilluara, ne vazhdojmë të jemi një shoqëri e re. Në kuptimin, në qose ne kemi 14% të popullsis të moshuar, vendet e tjera kanë 30-35. E qartë. Nese kjo përqindja, pasaj, pak e diskutushme se... E diskutushme, është gjithmonë. Si do që, profesor, nuk besoj të takojmë më asistet e dhe viteve bashkë prapë. Arre më shpejtë. Falenderoj shumë i dashur. Ju lutem. Një ditë të mbarë dhe një aftë këndshme. Gjithashtu. Rrugë, profesor, falenderoj shumë. Këna i si e ime. Mirë, atëre shumë pak momente e publicitet, për të rikëtyrë për sëri këtu në studio. Nuk vënojmë i fare. Mirë, shumë jatë e kemi për sëri këtu në studio, të shumë iqë. Dhe me vrap, në shkrujmë në Gjermani. Është martë, dhe si qdo të martë, janë kolegët anë dëqeveli, aty është Lindita Rapi. Lindita, mirë mëgjes dhe përshëndetje nga Tirana. Mirë mëgjes, përshëndetje, Aldo, këtu nga Gjermania, e cila është shumë shqetësuar për shkallëzimin e situatës në lindjen e mesme dhe shpresojmë që të mos ketë një eskalim dhe një shkallëzim të mëtejshëm. Gjermania e ka dënuar sulmin e Iranit kundër Izraelit, kjo ka qënë tema kryesore në Gjermani këto ditë. Edhe lajmet tona pa diskutim janë me këtë hapen, si më thënë, me këtë gjë janë ato pamjet ku është qëllim me raketa dhe ato me ato dronat, do të thënë, dhe sistemi kundër ajror që është një pamje spektakolare ku teksa e sheh
që është në mbrojtje të Izraelit. Si të qofë, është përfshirë popullësia në këtë diskutim, apo janë vetëm lajmet që e bëjnë? Debati është shumë i madh, sidomos në media, për shkak se frika nga një shkallëzim i mëtejshëm është shumë e madhe dhe kancelari Scholz tani do të bëjmë gjithçka që të mos ketë shkallëzim të mëtejshëm të situatës. Megjithatë, kur ka luftë, luftat shoqërohen me një krizë, domethënë her mas here, apo jo? Aktualisht në Gjermani s'kemi gjë. Apo në Gjermani. Po, në Gjermani në fakt do të flisja për diçka tjetër, kemi një krizë të banimit. Krizë të banimit. Ka mungesë apartamentesh. Oh. Po. Krizë të banimit, domethënë është një krizë për gjithë banesa apo janë çmimet të merr? Kriza e banimit në fakt ndihet në qytetet e mëdha, Aldo, sepse aty është gjendja dramatike, madje kancelari Scholz e ka quajtur si çështja sociale e rëndësishme e shekullit për vendin. Dhe Gjermanisi mungojnë dhe apartamente që plotësojnë nevojat e popullsisë 800.000, sepse të mos harrojmë, këto vite Gjermania ka përjetuar një fluks të madh të ardhurve refugjat, por dhe 1.5 milion ukrainas nga viti 1.115.000 ukrainas që kanë ardhur, domethënë nga viti 2022. Pra kërkesa në rritje ka bërë që banesat me çimin të leverdishëm në kohë që oferta është e ulët të jenë shumë të kërkuara dhe për gjerman me të ardhurat normale apo dhe me të ardhurat të ulta është shumë e vështirë që ta gjejnë një apartament që arrin ta paguajnë. Konkurenca është shumë e madhe dhe gjithmonë dëgjon histori qoftë në media qoftë nga njerëz që njeh që ka radhë shumë të gjata aty ku ata presin për të parë banesën dhe nuk e dinë në fund nëse do ta marrin. E qartë, dhe kjo detyrimisht pasaj arrin çmimin apo jo? Pa tjetër, në Gjermani bëhet fjalë në fakt gjithmonë për apartamentet me qirat normale dhe këtu janë rritur shumë në dy vitet e fundit. Dhe njerëzit nuk e përballojnë dot jetesën në qytetet e mëdha dhe ata e madje që kanë të ardhurat mesatare. Sipas statistikave, gjermanët japin më shumë se një çerekun e rrogës e japin për qirat. Po, pas luftës në Ukrainë patëm edhe diçka tjetër, rritja e kostove të dritave, të ngrohjes, të gjitha këto bën që njerëzit me rroga të ulta apo pak a shumë mesatare e kanë shumë të vështirë të gjejnë këto apartamente me çim të arsyeshëm. Dhe ka shumë raste, edhe diçka tjetër, komunat dhe bashkitë marrin edhe me qira apartamente për strehimin e refugjatëve, për ata që janë me pak para, kjo e bën të vështirë gjetjen e banimit. Dhe prandaj ekspertët thonë është një lloj konkurrence në tregun e banimit, që është në fakt edhe një rrezik për unitetin e një shoqërie. E qartë, e qartë, e qartë. Po mirë, domethënë mund të ndryshë shteti, merren masa në të tilla raste apo lihet gjendet lirë? Po, Gjermania në fakt ka pasur një traditë të fortë të banesave sociale. Po. Këto ndërtoheshin me subvencionim nga shteti. Dhe për njerëzit me të ardhurat, domethënë të dobta, kjo ishte një gjë shumë e mirë, por në vitet e fundit nuk u ndërtuan në vitet e fundit, kjo që akoma në 10 vjeçarin e fundit nuk janë ndërtuar banesa sociale, janë ndërtuar shumë pak. Dhe ndërkohë oferta është shumë e ulët dhe kërkesa shumë e lartë. Për shembull në Berlin, le të marrim shembull Berlinin ku duan të vinë gjithmonë shumë të rinj. Berlini ofron shumë apartamente Airbnb sot dhe çmimet e qirave për apartamentet e reja janë shumë të larta, kështu që për njerëzit që i duan një apartament me qira normale, është vërtet shumë e vështirë. Dhe politika në fakt ka marrë një mas, një instrument frenues quhet, që nuk ta lejon rritjen e kontratës qiras më shumë se 10% e çmimit në zonë, por efekti nuk është shumë i madh. Sepse ka qira dhënës që përdorin truke, për shembull tek banesat e reja, thonë ofrojmë një apartament të mobiluar dhe Berlini për shembull në gjysmën e apartamenteve që ofroni ka të mobiluara, ti vendos një dollap të ri diku dhe thuaj ka të mobiluar dhe ikën kësaj masës që ka marrë shteti këtu është gjithë. Është qartë, është qartë. Gjermania ka shumë nevojë në fakt për të ndërtuar apartamente të reja. Është shumë interesante, domethënë te neve është sikur shliruhet çipë me këto Airbnb-t. Madje unë nuk e di, i kanë hedhë nga taksat, duket etj. Pra, këtu dhe ne po e nxit shteti, domethënë këtë biznesin e këtyre Airbnb-ve. Ka të huaj që vinë, ka apartamente që ndahen dhe në dysh apo në katërsh, nuk ka rëndësi. Po, edhe bëjnë problemi. Sistemet tilla. Po problemi i Airbnb-ve është në fakt dhe jo vetëm Berlini, po të gjitha qytetet dhe në Portugali, për shembull Lisbon ka pasur protesta të qytetarëve sepse ata thonë ne nuk po arrim dot të banojmë për shkak se jepen njerëzit kanë shumë interes ata që don të japin me Airbnb, kanë shumë interes të japin në atë formë sepse marrin një të ardhur më të mirë dhe qirat normale janë bërë vërtet shumë të vështira, nuk është vetëm problem gjerman, por edhe në Europë në fakt. Gjermanisë do t'i duheshin 400.000 banesa të reja në vit, në mënyrë 100.000 sociale, në mënyrë që të plotësoheshin këto nevoja. Ndërkohë nuk është arritur kjo gjë prej vitesh. Gjithse qeveria e premtoi sepse janë arritur shumë edhe çmimet e lëndëve të ndërtimit, sidomos me krizat e këtyre viteve të fundit. E qartë, e qartë. Megjithatë, do të thonë
njerëzit aty preferojnë të jetojnë me qira apo të blejnë shtëpi? Diçka është interesante për Gjermaninë që nuk e gjen ndoshta në jug të Evropës, edhe në Shqipëri po ashtu, s'është nuk është ky fenomen. Njerëzit në Shqipëri duan të jetojnë në apartamentin e tyre. Gjermania është vendi me kuotën më të ulët të njerëzve që kanë shtëpinë e vet në të gjithë Evropën. Po pse bëj këtë? Dhe 47% e gjermanëve jetojnë me qira. Kjo ka arsye edhe historike në fakt. Lidhet e para ndërtimi i shtëpisë në Gjermani është shumë i shtrenjtë sepse ka shumë kërkesa ana praktike domethënë sidomos. Po, kushtet janë shumë të vështira, por nga ana tjetër edhe diçka historike. Gjermania pas shkatërrimit që pati në mas pas luftës së dytë botërore ndërtoi shumë banesa me qira. Kjo e forcoi këtë traditën që të jetonin njerëzit me qira sepse u vu shumë theksi tek ndërtimi social dhe jo tek nxitja e blerjes së shtëpive. Dhe kjo traditë ka mbetur, po ashtu ka dhe një lloj diversiteti në shumë qytete të mëdha që mund të gjesh apartamente shumë të mira, të cilat mund t'i paguaje deri në këto vitet e fundit, ndërkohë problematika tani siç e tham është bërë shumë e ndjeshme dhe shumë e vështirë për njerëzit e të ardhura, madje edhe normale është bërë e vështirë. Pra, domethënë ti thua që është një lloj mentaliteti pak a shumë i mënyrës së jetuarit. U shkruar, po. Po, është edhe një lloj mentaliteti, por edhe vështirësia dhe kjo e ka bërë domethënë shumë njerëz habiten kur vinë në Gjermani që në fakt 47% e gjermanëve e gjenë që paguajnë qiran dhe nuk kanë shtëpitë e tyre. Domethënë se kanë problem të spostohen nga pika nga vendi A në vendin B. Po, ka të bëjë patjetër dhe me mobilitetin dhe me vendin e punës, e gjithë këto gjëra që të një shtëpi të lidh më shumë ndërsa apartamenti me qira është një qartë, tjetë, qartë. Po, ka qenë të paguashme me sa duket deri tani. Problemi është bërë shumë i madh në këto vite. Ndërkohë që të mos harrojmë nga ana Gjermania ka dhe tatime të larta të lidhur me tatimet mbi truallin e gjithë këto gjëra që e bëjnë vërtet më të vështirë blerjen e një shtëpie. E marr vesh, domethënë sidoqoftë i ofron gjermanëve një trajnim, një seminar për të treguar përvojën tonë që bashkë me shtëpinë ne do të kemi edhe sandukun e gjyshes, sharrën e babait, do të bëjmë çdo gjë që bartet me vete për t'ia lënë mbrezave, sepse për çfarë duhet sharra, Zoti e di, po ne kemi traditë tjetër. I lëmë fëmijëve një shtëpi. Jo, e vërtet në jug të madje shumë vende në jug, Rumania është vendi i parë në Europë për kuotën e njerëzve që kanë apartamentin e tyre. Pa. Dhe Gjermania vërtet ndër vendet e fundit është. Mirënit. Jo, kriza banimit, pa, më shkumë, me thënë drejtën. Krizë banimi çudi e madhe Gjermania në mes të Evropës. Është kthyer problematike, po. Mirë, shpresojmë të gjetë zgjidhje sa më shpejt. E dashur, falenderoj shumë për të info dhe ju uroj një të martë sa më të mbar. Edhe ju në Tiranë, faleminderit. Gjithë mirë, zemër, faleminderit. Të dashur miq, ishim në lidhje me kolegët tanë Deutsche Welle, aty ishte Ninita Arapi. Mirë, vjojmë. Telefonata në mëngjesi. Mëngjes, na jeni zgjumi ai do të pret. Në fakt është koha, ke shumë të drejtë plak. Dallo. Është bon, ai mirë. Mirë, s'ke qendi. Mirë, faleminderit. Ha më plak. Se ti, ja këtu ke para punës na kalon për ditë, po puna është kështu që se më pëlqen e lumi ai telefonat e parë. Telefonata e parë, s'më më. E parë fare, edhe gjithë lumeve të tjerë i përgjigjen që nuk ka të bëj lidhësia popullësisë në mençurinë. Ja dhe të rinjë, thuaj. Ishte. Po jo me jo, po janë gjithë, po ato tri do plakën e kësho është tikeles ajo. Po puna është plakë, ja, dëmëtonë shumë, plakë e popullësisë dëmëtonë shumë se qëjtë. Pra ti të thua është i barë e madhe, a? Shumë, në gjitha pikpani. E qartë. Në gjitha pikpani. Oke, okay, dashë, shumë faleminderit për opinionin që ndavëm e ne, ndërko, jemi me Zogun e Tiranë. Zogu, ama? Aldo, mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë dhe një ditë të mbarë ju urojmë zemra. Është një kohë e vranë, në fakt. E di më di se tu jemi melankolik. Po e di më se kemi 2 orë. Melankolik. Po pra, është një kohë e përshtatshme në fakt për të pushuar, për të shumë njerëz duan të flenë gjumë apo i shtyjnë. Po mi më tani, tani zvarret robi nga koha, siç kuptim ka. Jo, në fakt njerëz janë të lidhur me kohën, kanë domethënë gjendje shpirtërore paksa të lidhur me atë psikologjikë me faktorë. Mos e thyer zakonisht, mos e thyer. Zakonisht jo ne që jemi të rinj mos e thyer përgjithsisht. Okay, edhe i ri fare nuk është se i hese 30 tani, më fal po. Po si kam vë akoma pra 30 i festojmë në 11 vjet. Ja, çështje ditësh, çështje ditësh, çështje. Do të jetë një fest shumë e madhe. Erdhi vërtet prill, maj që shoqyrja dhe 2 muaj e pak erdhi për zot. Do të jetë një fest shumë e madhe. Në fakt, teksa do të jenë të ftuar artistët më në zë të momentit për 30 vjetorin. Do jetë Elvana me Albanin?
Jo, jo, do t'jen. Aha, më nëzë, pa se më nëzë, ku di unë shkëti? Do t'jen Elda Shabani, po jo më mëzë me muzikë, po pëllohet kërcej me të këndoj më qënë. Sa shkëti? Do t'jen Bona, kur të hypë pajtoni, cupet me oriz, Valbona do jetë. Qa do hanë dhe jërë? Su me oriz? Jo, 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 që këndon, kur të hypë pajtoni, cupet me oriz, do jetë Valbona, Alili, Elda Shabani, do jenë dy tre shoqet mija të këndajt tironë, se lali, se ne do muzikë popullohet. Këngëtar mashku... Ska, nuk angeli dreng njëri, me thënë drejten. Akoma nuk ska, e të pra, me thënë. Ska. Ka menduar për gratë për momentin. A, sigurisht. Për momentin. Shkon gjua ku dhëmë dhëmbi, e qartë, e qartë. Ne kemi bërë dhe një libër. A e dhima më një budalit më atë ke bërë, pa diskutim. Ajo është një gjë. Si hymë punë njëri ju, kotë. A gjënë letrën kotë. Ma ullet të humorin që me më gjestë të lutë. Po shkoha më zogu. Nuk e meritojnë që jam më i vjetë. Jo, jo, jo. Nga tafi 12 vjetë pa shkëpë. Me shkëput jam të tash i ke hajde. Por që jam më i vjetëri, sepse jam më i mirë. Të po themi pra, të po themi. Jo, nuk jam më i mirë, po ke hyrë me mikë, po sarokëta. Ma e vatë në veshë. Në fakt, ti për mua s'ka marr fare, po futem mikë atë çfarë them. Po gjatë këtyre ditëve ç'është e vërteta, çfarë do të jetë një aksesori pandar, duhet. Aha, filloj me fjalimin tani. O zogu. Popullsia në plakje është barr për shoqërinë apo është mençuri? Si e mendon ti me aq trusa ke? Sigurisht. Me truzë. Patjetër. Sigurisht. Në fakt, këta këtë gjdo njeri vjen momenti edhe të plaket, po të plakemi bukur dhe të plakemi mirë dhe me trut në kokë, sepse njerëzit po i zë skleroza gjithë një e më shumë. Besoj, dërsa të plaket shti, dhe të shpikur në një silikon njeri, që mos rrjedi, apo jo? Unë dua që të gjithë moni bukur, ma kuzën shumë, po ndërhyrje jam pi, jo ka bërë trajtime mirë mbajtje, si që është botoksi, apo rrudat. Jo trajtime mirë mbajtje, plako, ti ke bërë shumë, tender për gërmime. Po pra trajtime quhen, po kemi bërë botoksin, tashi ani radhës janë këto fije po do që ta ngrënë kështu domethënë. Futet një fije me shtiz nga këtu deri këtu, edhe do rri vetova kështu ja. E qartë. Nuk kupton armiksin, urdhra dua vetëm në lart, ja kështu. Po kam lënë ta bëj për ditë lindje, ja kështu, kështu do ta bëj. Vetëm në lart. Ja. Duket se ai e dua kështu. E ke parasysh atë lojën që luajnë celular Angry Birds? Nuk kam shumë kohë, e vërteta, nuk kam shumë kohë, sepse po, nuk kam këtë duke i kushte shumë rëndësi, dhe me thënë, programi ditor, palestra, mirë bajtja, trajtimet estetike, do më sigurisht, masajë, do me thënë, kam shumë rëndësi për mua relaksi, duke qënë se ne nisim ditën shumë herë që në orën gjatë. Edhe një, më bërë një pide, vla, në dole prapë të relaksi. Po pa plakje popullsis, atër të digjova me të në shumë i zduar. Është barë dhe mënqëri në të njëjtën kohë, është ajo balanca, sigurisht, të plakemi mirë. Po, po, pa tjetër, sigurisht, sepse janë të gjëra që s'ka në lidhje dhe që ashtu. Por që kryesoria është që ne të plakemi mirë. Po, me mënqëri. Është ashtu edhe kështu, apo ja? Është... Qjarimi ishe shumë i sakë, zogu. Pra, plakë dhe buzis ashtu, edhe barra bo mënqëri kështu. Jam shumë i qartë, e serovi ta mamë si që duhet. Mirë, dhe me këtë këngën, i bie që ne të ndajemi si njerëz së bashku, duke ju uruar gjithëve shëndetin, sërut e kokës dhe mend, para nas pak me një anditje të ngalofshi mirë dhe me kismet zotit dëgjohemi e shikohemi sërish nesër në 7 minuta. Tung tung.